Se ke thonë se veç se të pleri. Edhe nuk e lash unë dal. Unë nuk e lash dal. Isha mu te dera, ai do të me dal. Pse shkove? Sepse ka të publiku. Pse? Jo, jo, pse shkoj te dera, masi ko ka storia të sepse ashtu e ndjente më normal. Ashtu e ndjente. Ja, si ashtu ko. Ashtu e ndjente. Ka thonë veç se Ashtu e ndjente. Jo. Megjithatë, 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 nëse ai ka përmend Ben, e di ai ç'mund ke ti me Ben aty të burr. Ik ti shih punët e tua. Vazhdo vlla, vazhdo. Ti s'ke besim vlla. Ti nuk e respektove. Nuk e respektove. Ke lidhje me Ben, mos u fut te B, hajde. Nuk e respektoj. Nuk e respektoj. Te B mos u fut. Po nuk e respektoj. Shih punët e tuja. Ben e ka personal ai. Nuk e respektoj. Le ta gjykoj Zoti. Për Ben që ka bërë. Tha që nëse del Marko dal. E, po, po, Nuk ka cek as zarf as kurrgjë. Po, vazhdo tash i përsëri. Jepi kam Ben, hik ha buk tjetër kur mos hajde këtu të unë. S'tja pun gjatë. Këtë mojnë men, këtë mojnë men. Po, ma men. E di sa i man men ti. O i pavlerë. Që ma men. Asgjë s'jep. Pa frikën e emocionit. Krejt e mojnë men. Nuk u kanë me zarf zi, kjo thonë që veç. Po s'kan ku më hangër këto tjetër, Ndryshon, ndryshon ai gjë. Ndryshon, s'kan ku më hangër, o mirë. Jo, s'është, nuk është saktë. Po jo, është shumë e saktë. Jo, është shumë e saktë. Asaj ti vjen inat se do ikin tani, nuk do aq. Ata i dojnë publiku, ata i s'ka pse dali. Nuk është Po e kena thënë, mor, e kena shpreh, mor. E kena shpreh, mor. Nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Nuk është ashtu. E kena shpreh. Jo, nuk është ashtu. Që më bata se mendon ti ashtu. Po nuk është ashtu. Po nuk është ashtu. Nuk është pro. Po nuk është ashtu. Ja.